Disa thën një nga Charlie Chaplin. Më pëlqen gjithmonë që të ecin në shi, kështu askush nuk do të më shoh duke qarë. Një laver, një gentleman, një poet, një ndërrimtar, një vetmitar, gjithmonë shpresojnë për romancë dhe për avanturë. Jam në paqe me Zotin, konflikti im është me njeriu. Ne mendojmë shumë dhe ndjejmë pak. Një prej ironive të jetës është që të bësh gjën e gabuar në momentin e duhur. Asgjë nuk është e përhershme në këtë botë të ligë, as edhe të lashet. Unë jam e njerëzit, nuk kam që bëj. Në fund, çdo gjë është një shaka. Radio Lyro.